të tila, gjithashtu dhe portalet që kanë dërtuar informatat të tila. Gjatë një viti kemi arritur të analizojmë dikun 8800 artikuj të portaleve të ndryshme, kur po them artikuj janë lajme të cilat janë publikuar duke u përkthyer nga gjuhë tjera, duke mos u verifikuar vërtetësia e tyre, apo duke u ndryuar titullit për të qenë sa më tërheqës për lexuesin, dhe kemi përcjellur gjithashtu sa herë është shpërndar ky artikull dhe cilat mosha i ka të rrejtë më së shumti me lexu këtë artikull me informatë të çrregulluar. Për neve ka qenë rëndësishme me identifiku kanalet që po shpërndajnë më së shumti çrregullim të informacionit, të cilat deri më tash kanë ndikuar qytetarët të ulin besimin në media në përgjithësi, do të thotë duke u ndikuar nga portalet online. Kjo po ulet dhe besimin tek media që ne nuk kishim dashur të ndodhë në vendin tonë, sepse ka media mjaft kredibile, të cilat ushtrojnë mjaft mirë profesionin e tyre dhe nuk dëshirojmë që këto portale të jenë iniciuese të mosbesimit të qytetarëve ndaj këtyre mediumeve të besueshme. Disa prej fushave që kemi